jemi shumë largë për mbushje premtimet, kemi një neglijens të kësaj qeverie dhe nuk janë përmbushur gjitha premtimet që janë bërë me afatet të caktume, por ne mendojmë që këtu duhet jemi bashkarisht kur kemi politikat jashtme, që ndikojnë drejt për së drejti në forcimin e shtetit dhe atë që kemi premtuar bashkësisë ndërkombëtare, por fatkesisht e them që jemi largë synimeve tona që të përmbushim gjitha kriteret që janë lypur saj përket mesas.